që ti aktoreja më e mirë e sezonit të parë të Hot? Absolutisht jo. Reali Hot ka pas një cast fantastik. Këtë duhet ta themi, këtë se mohon njerëzit. Po diskutimet kush është më i paguar apo më e paguar, ai është ti më e paguara? Nuk e di sepse nuk di se janë paguar tjerët. Ja, është një pyetje me vend që t'ia bëj Ermalit të sezonit dytë. Jo, e kam planin që nuk filloj, por nuk di ta se janë paguar tjerët. Investoni pafund, e xhironi mëjes drek dark dhe kurioziteti publikut është vetëm Samori Jonida dhe Samori Ermali. Unë në këtë rast gjithmonë për të ditur brandinë e tjetrit. Nuk dëgjoj Ermal, jo te Hot, po në çdo projekt që jam pjesë, nuk më intereson sa merë dhe kush dhe pse. Ashtë disa lajme, një krisje me Elvana Gjatën, apo këto janë dalaverit i tike portandesh, apo jo? Absolutisht jo. Neste edhe Elvanës? Absolutisht. Përvec e një gjashmërie të frikshme dhe dy mikesha zëmë, razjet tjetër? Sigurisht. Okej. Nuk do ndodhin do njerë. Duhemi mjaftushëm.